Të nderuar shikues, gjendemi tek ujëvara e tretë tani për momentin, tek ujëvara të fshatit Kamjan, ku gjithashtu mund të shikoni se çfarë bukurie e rrallë, bukurie natyrore. Duke ecë më afër mund të ndjeni shumë të ftohtë këtu. Është një ofllad i madh për shkak të ujit, është ujëvara e tretë. Këtu larg do me thonë kemi edhe vizitorë të cilët vazhdojnë të shkojnë tek ujëvara e 4, 5, 6, 7 dhe 8.